shpëtoni nga dhimbja e papritur qafës vetëm në 60 sekonda. Të gjithve i ka ndodhur ndonjëherë që të ftoheni natën dhe të zgjoheni me dhimbje të madhe ajsa nuk ktheheni dot kokën anash. Sipas një studimi, kjo ndodh nga një tendosje e muskujve në pjesën e prapme dhe anën e qafës. Kjo mund të jetë rezultati i gjumit në një pozitë të vështirë, një dëmtim sportiv, stres e të tjera. Kjo ftohje është zakonisht e dhimbshme, por e padëmshme. Për të zbehur këtë dhimbje sa më shpejt, rekomandohen këto zgjidhje si më poshtë. Stretching. Filloni duke rrokullitur shpatullat tuaja mbrapa dhe poshtë 10 herë. Pastaj kapni duart pas koke dhe shtyjeni kokën prapa me duart tuaja rreth 30 herë. Flini në shpinë. Sipas një studimi, duke fjetur në stomak largon të gjithë mbështetjen nga pjesa e qafës. Nëse mendoni se pozicioni juaj i gjumit është shkaku kryesor i qafës tuaj të ngutë, kujdesuni më shumë për të fjetur në shpinë ose na. Masazhoni qafën me vaj. Hidhni pak vaj në qafë dhe masazhojeni atë vetë ose nga dikush tjetër. Kjo është një ilaç i zakonshëm që rekomandohet të përdoret në shtëpi. Kanell dhe shafrani indis. Ky ilaç në shtëpi liron tensionin e muskujve dhe lehtëson inflamacionin. Shtypja e çajit të kamomilit. Ngroheni qeset e çajit të kamomilve të lagur dhe i përdorni ato si një kompresë ngrohtë për të lehtësuar qafën e ngurtë.